Mbrëma të gjithve dhe mirë se keni ardhur sonë në kanal e kursit. Ansambli kulturor Zëri i Bilbilit do t'japi një program me këngë polifonike dhe valle nacionale. Good evening and welcome to the castle of Nëkursi. Tonight, for you, the ensemble Zëri i Bilbilit given one concert with traditional dancing and polyphonic song. Ansambli kulturor Zëri i Bilbilit ka marrë pjesë në shumë festivale, kombëtare e ndërkombëtare, fitues të disa çmimeve të para dyta e treta. The ensemble Zëri i Bilbilit win more praise for second and third prizes. Sot polifonia shqiptare ruhet nga UNESCO si mbledhje veçantë, pra nuk ka të dytë si polifonia tonë. The polyphony is an asset for Albanian and protected by UNESCO. Ansambli kulturor Zëri i Bilbilit jep për turistat e huaj rreth 200 koncerte në vit dhe për këtë Këshilli Bashkiak e ka nderuar me nderi qytetit dhe presidenti i Republikës kohët e fundit e ka nderuar me titull më të rad Naim Frashëri. The ensemble Zëri i Bilbilit given for tourists 200 concerts in the year. For this reason, the municipal council given the title Honor of the City and the President of the Republika the title Naim Frashëri. Neve sot fatikisht jemi ndodhen për turistat e huaj Ukrainës si ndodhen kanal e kursit, po për të gjithë juve që ndodheni sot në kanal e kursit do të kalojmë një natë të këndshme me këngë polifonike dhe valle nacionale. Tonight we given the concert for the tourists from Ukraine, but for the other tourists that are here. Thank you. Tonight we you can listen the polyphonic song and to dancing with us traditional dancing of Albania. Të dashur miq Ukrainas, juve keni vizituar vendet e bukura Shqipërisë, vlerat muzikale që ka vendi ton, por më e bukur sonde polifonia shqiptare dhe valle nacionale. Dear tourists, you can visit more places beautiful in Albania, but most beautiful is the night that is night of the Albania with traditional dancing and polyphonic song. Viva Ukraina! Okay. Juve do të keni mirësinë të ndiqni këngët e bukura polifonike, por njëkohësisht të kërceni së bashku me ne valle nacionale. Okej, miq Ukrainas, juve me të vërtet gjatë kohës keni qëndruar në Shqipëri, vendi tonë nuk ka pëlqyer, besoj, ato vlerat muzikale që ka vendi tonë, njëkohësisht do të pëlqejë sonde edhe polifonia dhe valle nacionale. Po për këtë u tregoni shokëve dhe miqve tuaj për vizituar Shqipërinë dhe Saranën tonë të bukur. Gjithnjë do të dëgjoni gjëra të bukura në vendin tonë të bukur. Dear tourists, you when you go in your country, you can tell the others for this experience, for beautiful place that is Saranda and coming the other tourists here. Okay, sonë nga kanali kursit ndodhet edhe orkestra e Elvinës, e cila do të na shoqërojë gjatë gjithë kohës në vallet e saj tradicionale. Edhe njëherë, pa u mburko, ne do të fillojmë me dy këngë polifonike dhe pastaj do të vazhdojmë me valle nacionale. Edhe njëherë, viva Ukraina! Thank you, bravo. Atmosfera shumë e bukur sot. Vazhdojmë me E zura një mi ke suljote Na dhe mërë E
u dëshëm njeri s'na dit t'i molot. Në dhe që na dit i muru i nëse përte nga e të përte jote dhe një ka të që mërë të tinte nëse përte nga e të përte jote. Pogëllo she hane hane ne hane valja tradicionale. Tu në kanalin e kursit do të ketë valje Shqipërisë jugut, Shqipërisë mesme dhe të veriut. Mos u largoni sonë nga në kursi. Do jetë një natë shumë e bukur. Thank you.
libura, o qana qanoj vetuna. Per flamur, per flamur, per flamur,
smile e bello. Do thyje dhe ty shemle. Do thyje, do thyje. Do thyje dhe ty shemeno. Do thyje dhe ty shemeno. Emri ti o i vërteto. Emri ti jo i vërteto, është Antonio Zeteteto. Thank you. Faleminderit Ukraina. Faleminderit Albania. Okej. Mano, bonito hermano, no sé.
që mora një shanë dhe amaroj për e të mërë nëse që mora një shanë dhe amaroj për e të mërë pak dhe u më bë hatanë dhe amaroj për e të mërë Zemra gjush krepë në bamë dhe amano Për jetër amano Këtë të zemra gjush krepë në bamë Amano Për jetër amano Upë në bashke dhe më sundanë dhe amano Për jetër amano Upë në bashke dhe më Njërëm shënë së mërë si ku të ankoje Je Thank you.
the thalassas. Yeah.
Albania, 21 grad. 21 grad for you. Rakit tradicional Albania. Ucraina. Rakit for you tradicional Albania. 21 grad. Edhe viva Ucraina. Okay. Good war. Good war. Okay. Ja, one moment, a bëjmë bashkë. Okay. Pumo! Pumo! Albania gëzuar, gëzuar. Gëzuar! Kemi do të gëzuar? Gëzuar! One moment. U do të dhe 1, 2, 3, do të dhe gjithë bashkë gëzuar. Gëzuar! Sa dobro. Edhe një. Ore, shqiptar, kaso dhe aska, vetë ukrajinës, do të dhe gëzuar. Gjithë bashkë gëzuar, ukrajinës. Një, 1, 2, 3, gëzuar! Gëzuar! Edhe jemi fort. 1, 2, 3, gëzuar! Bravo. Tradicional Albania. Tradicional Albania, ju e dini i prezit dhe dini që fjatë e pinë shumë rakin. Edhe në burrat e pinë shumë edhe pinë gëzua me glasët. Gratë të në shpinë. Gratë që si në arinë. Do të rëllujti, se shumë të zeshë. Finish. Në gratë të shumë. Nuk pa cilunët. Hajde, madam. Hajde. Thank you.
Qare ti jetë huaj, por ja gjeti direkt e pajtëm. Okej, okay, ajde, kam. Një konsisht po ka dëshim u gëri nga salat, në martoj dhe dyso. No, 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 E ka shumë rëndësishme si janë tip bukur. Merr të gjatë e mbaroj puna pse. Po gjatë si ostet. Është gjatë më. Po fat ju. Ajo kjo gjodi mua ki do të hajde i top. Hajde. Te vi unë? Hajde. Po si na të gjë. Si na të rinë. Te ka. Po si na na. Ti më të qeshur. Vazhdo. Dini do. Po. Okej, okay, çiftin e bëm gati dhe ne po i këndojmë këngën tani. Pastaj do ta nisim të martohen, për pesë do ta bëjmë këtu dhe premi gati kush është nga Kavaja, Tirana. Shumë në mali, bëllëru, bëllëru, shumë në mali, bëllëru, bëllëru. Do smijete. Ja në krush, ja në krush, to dhe ja, ja në Qaj pak, ludem, qaj pak. Lote kama. Amani se lëndo, dhe se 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 za qa me loj, e kama amani se lëndo.
le mama në në shi. Hajde si zesu, dhe kipa. Bechara sona me aya bechara ya bechara sona me aya bechara ya bechara ushiya na chofte marna chofte maro ushiya na chofte marna chofte maro ushiya na chofte marna chofte Oh,
Shout it, okay, for me, Jai Ho, Jai Ho, Jai Ho, Jai Ho.
Dhe radhën e katër poja dhe më mbrapa kalojmë te xhama dalin via via. Jemi gati për tropojën? Hajde Ukraina. Hajde tropoja. Hajde. Oh,
Ukraina kam një fotogrup dhe finish program me Xhamadani via via për ju. Is okay, kam një. Thank you.
Shqipëria, unë të